A duhet të mbaj burin nazën e martesës në gishtë, sepse im shoqi nuk e bën? Shif se mos po bën në gjoh burri në mikra tjetër. E rëndësishme, nuk është prej, le të themi, detyrimeve bashkëshortore mbajtja e nazës. As nga burri, as nga gruaja, kështu që në raste të tilla është mirë që ne të flasim me njëri tjetrin, burri dhe gruaja duhet të flasin me njëri tjetrin. Pra pse duhet shkoj pyetja deri ke hoxha? Thuaj burrit, o burr, po pse nuk e mban ti unazën? Ngjoj çfarë thot burri, çfarë do thot hoxha? Të shtifall hoxha, pse nuk e mban burri jot unazën në dorë? S'lejohet me shtifall. Është shirk në Islam. E rëndësishme. Pra për sa i përket si besytni, nuk ekziston gjë e tillë në Islam që patjetër i fejuari apo e fejuara apo i martuari apo e martuara, njëri nga bashkëshortët ose dy bashkëshortët duhet të kenë patjetër atë unazën. Nuk është, domethënë, diçka, dhe po se mbajti, do të prishet martesa, do të ndodhen e keqe, do të shkojnë puna deri në divorc, gjitha këto janë prallla nga gurra e madhe e ignorancës së trashëguar brez mbas brezi, dhe enciklopedisë së ignorancës mbar popullore të trashëguar brez mbas brezi, pra nuk ekziston një gjë e tillë në Islam. Po mirë është në situata të tilla që me pyet, etj. Po nuk është se ka ndonjë gjë në këtë mes. Pra po nuk e mbajti, nuk do të thotë se martesa juaj do të prishet apo ka për t'ju hetë terse kështu muhabet, nuk ekziston gjë e tillë. Legjës ka fare në tekstet islame unaz martese, nuk ekziston një term i tillë. Kjo unaza e martesës ka lindur shumë vonë. Ka lindur shumë vonë, edhe është bërë si traditë ku dëgjojnë etj. Po në Islam nuk ka diçka të tillë. Pra nuk ekziston në Islam termi unaz e martesës. E si pasoj, s'ka asnjë lloj gjykimi për heqjen apo për mbajtjen apo për vënien e dy apo tre apo për heqin e tyre për njëkohësisht, apo për mbajtjen e tyre njëkohësisht, nuk ekziston asnjë gjë e tillë, e jo më që të ndërtohet mbi të në një gjykim, apo në një marsi, apo në një terslik, apo ku e diun, etj.